Viti 2022 ishte i suksesshëm për shumë sportistë shqiptarë në disiplina të ndryshme. Një ndër më të komentuarit që dhuroi emocione duke ngritur lart flamurin kuqezi është peshngritësi Erkan Qerimaj. Kampion Europe, nën kampioni lojrave mesdhetare, vlerësuar me titullin Gjergjka Sriot Skënderbeu nga presidenti i Republikës, të gjitha këto janë arritjet e vitit 2022. A qenë një vit shumë i suksesshëm, duke u shpallë kampion në Europë, nën kampion mesdheu, mora dekuratën Gjergjka Sriot Skënderbeu nga presidenti i Republikës, u shpalla sportisti i vitit i peshngritjes më mirë dhe për mua ishte një vit i jashtëzakonshëm. Rezultatet shumë të mira. Emocionet kanë qenë shumëta dhe shumë pozitive. Vetë fakti që unë ndryshova, bana një lëvizje që ndryshova peshën, duke rënë nga pesha, ishte sakrificë normalisht që të bish nga pesha është sakrificë, sepse do të sakrifikosh, por ja vleti, gjithë kjo mundë, gjithë kjo stërvitje ja vleti. Peshngritësi kuqezi, krahas njohurimi për shqiptarët, theksoi dhe objektivat për vitin 2023. Kemi Europianin që zhvillohet aktiviteti i parë, që është në Armeni, dhe kjo është aktivitet më rëndësishëm, për atë po punoj çdo ditë, dhe për atë po stërvitim që ta çojmë flamurin në Armeni. Rezultatet do vinë, kur vëmendja është, siç erdhen edhe këtë vit, në momentin që vëmendja e shtetit shtohet, duke përmirësu ligjet, vendimet dhe gjitha për sa i përket trajtimit, shpërblimit dhe gjitha këto, normalisht edhe rezultatet vinë, dhe kjo është e dukshme, shpresojmë që të vazhdojmë me këtë rritje. Trajneri Sokol Bishanaku vlerëson performancën e mirë të Qerimajt, ndërsa shprehet se vitin tjetër do të afrohen më shumë të rinë në peshngritje. Thënë drejtën, më thonë ky viti 2022, më thonë ka qenë një vit shumë i suksesshëm për Erkanin. Shpresojmë të kemi sa më shumë moshat vogla të afrohen të pjesa peshngritjes, sepse të synojmë se këto sportista për shumë Erkanin, Brikenin, Danielin, Shori, ose më rralti zëvendësoj dikush më thonë të vi një brez tjetër. Peshngritja vazhdon aktivitetin në shkurt me kualifikueset për në lojrat olimpike Paris 2024.